një i ri britanik ka humbur jetën gjatë operacionit për humbje peshe në Turqi, i cili fatkeqësisht rezultoi fatal. Joe Thornley nga Derbyshire donte të bënte një ndërhyrje për të zvogluar stomakun, por për fat të keq rezultati nuk ishte ai që pritej. 25-vjeçari vendosi të bënte operacionin në Stambol të Turqisë për 3000 funte, ndërkohë që në Mbretërinë e Bashkuar operacioni privatisht kapte shifrën e 12000 funteve. Nëna e të riu Julie tha për Birmingham Live se klinika duke një spital i bukur me vlerësime të larta, ndaj edhe familja nuk pa asnjë arsye që operacioni të shkonte keq. Por disa ditë pas operacionit, Julie mori një telefonat nga i ashtu quajtur i kirurg, i cili tha se Joe kishte vdekur pasi kishte pasur një atak në zemër gjatë procedurës. Julie i besoi mjeku derisa ekzaminimi pas vdekjes zbuloi se i biri kishte vdekur në të vërtetë nga hemoragjia e brendshme gjatë operacionit, por mjekët nuk e kuptuan në kohë që ishte hemoragji. Do t'i thoja kujdo që të jetë shumë i kujdesshëm se ku shkon, ose mos shko fare, nuk ja vlen, shtoi ajo.